Kryeministri Sali Berisha ka shmangur komentet politike në Gjirokastër, ku normalisht është pyetur nga gazetarët për propozimet e Ramës. Kreu i mazhorancës ka preferuar një përgjigje të shkurtër në formën e batutës, duke përdorur një personazh historik si Pirro dhe një vend po historik si Antigonea. Tani po flas me Pirron dhe po i përkushtojmë Antigones. Këtë deklarat, Kryeministri Berisha e bëri për mediat pas inaugurimit të rrugës Asim Zeneli Antigone me gjatësi 8 km dhe me një vlerë investimi për 280 milion lek. Gjatë fjalës së tij, zoti Berisha, duke cilësuar turizmin si përparësi e qeverisë, theksoi se një nga ofertat më të mëdha të vendit tonë për turistët e huaj është trashëgimia e pasur kulturore. Qeveria është e përqendruar të ndërtoj infrastrukturën drejt të gjithë këtyre qendrave. Ka përfunduar kjo rrugë, kemi përfunduar rrugën e Finiqit, po zgjerojmë dhe përfundojmë rrugën e Butrinit dhe njëherë shumë më mirë se ç'ishte. Do të ndërtojmë rrugën tek Teqja e Melanit, e cila është një vend i shejt, por një vend jashtëzakonisht i dashur për të gjithë banorët. Po ecim drejt Bylisit. Pas përurimit të rrugës, Kryeministri Berisha shoqëruar nga Ministri Bujqësisë dhe Ushqimit Genc Rulli, nga Ministri Punës dhe Çështjeve Sociale Spiro Ksera, si dhe nga kryetari i komunës së Antigones Ylli Muho, bashkë me përfaqësues të tjerë lokal, vizitoi parkun kombëtar të Antigones.